Ke filluar ta bësh më të qetë emisionin. Më të qetë duhet se jo çdo gjë zhurma bën në herë britma. Kështu që më mirë duhet në herë pa britma gjëna më bo. Fituesi i vetë shpallur gzim. Faleminderit. 11 kokmi. Po tani më. 10 jena. Hajt më. 11 jemi apo da. Pa ditë se s'është më ajo këtu se na vat vet. Sa vet jena? Po pa shuni. Elizabeta. Po. Mund të jetë Xhelo, mund të jetë Pietro, mund të shafol për Lidhje. Mund të jetë Kadriu. Çfarë të blyta janë shumë poka. Fort ti është edhe ti. Mund të jetë vet. Shka fatën se interesante. Leje se foto e kam bo pa Lidhje. Po s'kam që me bo. Bukur këtë dalë të shpia. Përshëndetje banor, shpresoj që jeni mirë të gjithë, forca Elizabeta, të duam në finale dhe në fund me fitore. Tim Fatmir, ju përshëndes të gjithëve, me plot respekt, Erose. Falenderoj shumë Eros, përshëndes me dhe Naimi dhe gjithë mbështesin e mi, ju dua shumë dhe shumë falemderit për fjalet e për zemër, ta respekt pa fund për ju. Kam si shpirt. Ja, për ikshu, se këshu e kam më kështë. A ty kam dalë me sy mirë. Këta shodhë në këtë të rralë foton se. Duhet me ndryshu me mërta, sa. Marseli. Kadri, ose të fela, ose pardushe. Elizabeta, se mërë foton të të dalë. Kam dalë prap kjo. Duhet më sy të dalë. Ata prom se nuk le dhe dhe larkë. Përshëndetje Elizabeta, mas pari du me të komplimentu që je një femër që nuk dorëzoa shkur, mos e vrit mendje sepse ti ke me shku në finale, me meritat e tua. Një këshill ta them si vllau motrës, mos i beson njerëzve që nga gjynahi kapin lidhje. Ti je e fort. Ty të ka ul halla jote Valentina shumë herë dhe si e dorëzu, dërsa për gëzimin s'po du me folë se aj është ka të fryn era. Më vjen gjyna për ta që me ëndra po jeton aty që do shko në finale, kështu nuk shkohet në finale duke të ullë ty. Elizabeta, dëgjo babajnë tënë dhe vlajnë tënë, Altinin, sa i ta do të mirën. Mos i je përëndësi aty të tjerve përveç Kastriotit, Andreas, Kadris dhe Sametit. Se këta nuk të kanë ofendu dhe nuk do të ofendojnë. Kur? Se këta janë tjerë djemë të vlerëshëm. Dërsa Marcelës dhe Marias asë mos i beso sepse dyjet e kanë baru lojon ma. S'kanë qa me dhanë, dy femra që në gjitën bas djemëve. Elizabeta, ndoshtat kam që mesajsh negativ, por jo që mendoj ashtu. Ti e vetëmja femër që kanë këqyrë me të shti ty në mes. Mos i beso njerëzve të likë që të talin me smundjen tënde, mos i beso njerëzve që të sheshin mas shpine dhe në sy të përqafojnë. Mos, Elizabeta, ti e vetëme e fort dhe një këshill e kam për ty, qyrma Kastriotin si dy syt e balit, se është djalë dukat. Kastriot vla, ti në klipin tëndë the që je hy me ba loj, nuk bat loja me hy në grup dhe mu ba fan si dikujt, sepse neve dasha mirësave na kështi a me të përkra, a mos me të përkra. Mosu dorëzo dhe dije që ty jo hala, po 100 hala me të ardhë nuk duhet. Hala o ka tri afer me siguru vetë finalen, kishe po mbroj Elizabetan. Hala ishte ajo që erdh me ngrit veten me një kaos tandën. Turp të qoftë me Valentina, mu kanë si mbesa jote unë, kur nuk do të kisha for një fjalë me ty. Bol ma me këto rena të dështume, bashkan gjitju aty një dyjave se njëjtë je si Maria dhe Marcela, kapë një dorë për dore dhe dini se skini qa me thanë. Mesajin e parta kam që Queen Elizabeta. Respekte shumë për Sametin, Kastriotin, Kadrin dhe për ty Elizabeta, nga unë Hajredini, Austri dhe disa përkras të Lehos. Falenderoj shumë, jap një përshëndetje, atë e falenderoj shumë Hajredin dhe gjithë përkras të Lehos, unë si që kam thënë në këtë lojë janë vetme dhe gjithë mund të vërstoj, hala ime është për vetë nësa, janë për vetë. Shumë falenderoj për mbështetje ty, pëllot respekt dhe ju du shumë, me që ka thonë me atë në shkort. Zoj do të ka shlarkë. Ale, zote? Hajde, Kadrisen! Ti, hajde, disen, se më falo, Kadrisen. E huma. Hajde, dim, se flasë. Hapë në isë.
Përshëndetje banor, Andrea, i preferuar urime për ti, kam një lutje për ti, kime dalë për shpis në esër të kisha lutë shkote dhe ome kuqe, unë një lutë të bëj mundësin të dalësh me rinesën në sheshin e Prishtinës, të dhëron një lule, do i knajsh të i poplin të ti bashk dhe rinesa, ti bashk dhe rinesa, e në Prishtinë banor, kini bo, do stilet mira, ndaj Andreas, nuk është mirë Andrea dhe edhe si nuk fiton, nuk është asgjë. Ka fitu boll, po sillim pak më një zor. Si njëri prej banorëve, shkoi boll, shkoi foli i tha pse je i mërzitur Andrea merë Marinës. Fol me Marinën. Nuk ju du as njëri të bërni gjestet e tila edhe pse pikqirim dhe me ju para, qonë sa jo la me ju përqa dalin boheni një besnik bashk Liza dund diqka për ti mos i beso bardit as nuk as një fjall ne i shohim të gjithë për derisa paradite Marseles në reshikund me Marien Mas dite lëpje ti, ti mos del me t'art të kravati, a i loj njëri Andrea, me ti dhe i fitore të duham një grupaj zash nga Austria. Grupi vajzave dhe unë dua shumë, dhe parim dhe shumë për mesajë, nuk kam për zemër gjithave, dhe sa për i nesën kismet kur dan nga shpia, këna me bo video se e ne, për që U doa shumë dhe u përqafoj. Kapi në rejqen punët edhe bardët. Në rejqe i qikë mërsejtës, gjuna. Austria. Si andarë në Austria. Përshëndetje Andrea. I sen dhije që je një shok i vërtet dhe kur një karakter që sun të ndryshon se as kjo loj ti je një personi drejt, mos e lej pa pru fitore në shpi vazhdoj rrugën sa ma të drejt. I sen të dini ju që po ankoni disa, mund të jetë i përkras apo i qinë Pas i mesajji, ju kur se dini, por i sen të dini mirë mbështetit e Andreas dhe të Leos, kur bëhëm bashkë, janë aqë për para, janë aqë persona që bëheni bajat të njëtë. Edhe sa për do ati, unë kam përkras si cilin nga ju, koftë, nga cilin nga ju, koftë, Kof TikTok, Samet, kur nuk jeni interesant, unë kam përkrasit, ku ishte interesant. Badihava, sun që i vota ose mesajë për njërës që s'kan loj, ose kan loj të keqe, dini i sen vla në... Në ki gjithmonë special ki mesaj nga Tigri, Deqanit, Leo dhe Haredin Austri dhe nga shumë dashamirës. E tash sa vetë jemi, mundohemi ju tjerë. Haredin Austri. Haredin Austri, falimdajt shumë vlatë, përshëndajt shumë dhe do mundohem do bëjt gjithot mirë këtë në të shpi dhe që me thonë, u përëndroj shumë gjithve, jam shumë i lumë tërë që më përkrahni dhe më shtetni, edhe unë do mëndohem sa do pak për ju me bo qëmës, edhe Leo se përshëndez, drejtor, du shumë të kam për zemër.
Përshëndetje banor. Marcela, Bardh, Maria, Andre, Valentina, pse s'po bëni pak sinqerta ju që e dini të vërtetën për ditën e sport që keni hyrë në My Home? Me ja tregu kadrisë që Bardhe dhe Marcela kanë shpej pëlqim e në prajmë, e në por, video të tynëve ka dalë në shtratë Marcela shkojnë këvatë Bardhe natë, ma i të edin mirë, Marcela e njësë bilet që rëzëjke për Bardhen, Leo se ka ditë, si ka këshirë video, se një natë prajmë, Leo ka hinë si banorë, Bardhe tregojtë vërtetën, shok e ki, kadrinë së është mirë kur deri është mi po video, se video dje i poshtë dhe jemësu me na ideal që është këhi, ja nisë me Bardhen Leon tash dërnë me kadrinë, së mune është ti vetë, më strajë masilë se nuk është mirë të regojit vërtetën që është dhe ju tjerë që e dini pëse se të regojit vërtetën Dje Launa. Dje Launa na e kina sëqeru shumë mirë këtë sen, në prajë më në për Bardhen s'kam pas shpoj pëlqim, as Bardhe për mu, a konë veç një afirmitet edhe plus as sa konë as afirmitet me Bardhen, në majtë që kina hyrë për herë të porë këto edhe ona jam konë single ku jam hyrë këto majna. Por se çka ka ndodhur në kalumen, unë ja kam kallzu, kjo është para 80 ditësh. Kështu që unë s'kam pasur me Bardhën, mundet më tregu edhe Bardhën vërtetën. Nëse ju nuk e besoni, është menimi juaj. Na e tregojmë të sinqertë, sepse nëse s'kena pas ndonjë me njëri tjetrën edhe e tregojmë se s'kam fake për kokuina. Kështu që gjithsesi ju e keni mendimin e juaj, unë vazhdoj me mendimin tim edhe me senet që kam bënë, e di shumë mirë se çka kam bënë. Nëse e kam bënë, e kallzoj. Gjithsesi faleminderit. Kam të qosë gjithë, ma janë së të rrëve shumë herë. Përshëndetje banor, jam Gona, Marcela Zemër ma ke këpur shpirtin pram, kur të kam po të kajt, na e dim se le ka ardhë me të apish punën me kadrinë, unë e di, e gjithë e dim se ti si shë lidhat shpet me kadrim, po pove se Elizabeta ka pëlqim për ta dhe e lidh, pra ta e bërë dhe e dërë me shpirt. E di, shala zemër, është zoti veç të mira njët ju qënë, më së mërzit ma zemër, luje lojen tane, e që ata se ndjen bëje, edhe kur më se pesh një sen me menon se është e jotja me ta morë dikush tjetër, dhe në fund shkoj punve tua si këshil për me e ki. E ti senet që ti than prajmë që shmune dikush me shku Marcelin, ti e vetë që i ke thonë më zgabosha, gjelos, kam pëlqim për Marcelen, qysh me mujtë me e bo për vetës, sa është femër e fort. Ti e im sheft, si mini, ke qef senet mi botinza, po ka kamera e dolin tana, edhe Elizabeta ka thonë që kesh ka e marka drin, ma murë Marcela, bravo, qoftë Marcela, se e shumë femër e fort e me zemër të madhe. Të uroj sukses, zemërve që vazhdo, se i nati si len me i qilë su i thosh, ato që të dojnë me të vërtet, janë Gjelo, Maria, Gzimi, Bardhe, Kadria. Normal, shiet se të donë edhe e donë. Sukses e zemër ju përshëndes, këto që i përmena me zemër ju dua Gona. Gona, faleminderit shumë zemër në respekt dhe për ti dhe familjen tonë. Gona, shumë faleminderit për i teje, shumë faleminderit që më kuptonë se disa njerëz mënuan për i notit më thonë sene dhe për i mesazheve, se ishti njerëzit për më shkujt mesazhe. Por une e kam diçka që atë qëllim që une du edhe diçka që e du, una kam qef mi shku deri në fund, që ose nuk e hec, tani une s'kam qka baj, nuk më baj as kanë me zorbe më mdesht. Për dirë se une jasë qërë e sene që shion, edhe ashtë e vërteta që ashtun, që ose se besojnë une s'kam qka me bo, që se si shumë falim dhe jetë Gona, respekt të trujtë zote. Gona, unë përshëndes, falim dhe që ke përshëndes, respekt të tjë dhe kanë. Edhe unë Gona, respekt shumë. Puthe, puthe se, dhe shkosh mo, e zvën zbab me nëmë. Në së nëmë.
Përshëndetje Elizabeta. Liza, për çdo ditë e më shumë po na bën krenar me lojën që po bën. Liza, kur valoni të jep një vlerësim të mirë, ne ndihemi krenar. Liza, një këshill për ty. Kur mos ja kthen në të njëjtën monedh asaj apo atina që të kanë bërë të qash, të ndjehesh keq dhe e dorzuar nga paragjykimet që të janë bërë, që nga pamja jote, nga shëndeti, edhe më keqja tek sëmundja jote që ke pas. Tregoju se Liza ka zemër të madhe, ka mirësi, njerëzillëk e edukat të mirë. Jo si kur të akuzoni për smundjen tënde se gënje dhe më kujtohet kur Marcela, Maria e disa nga banorët qeshtin kur Marcela thoshte hajtë more se kjo rren. Tjetra qeshte si skuthe e tjetri thoshte hajtë more se ka bot dikun një si di falsë. Kush e pas ka thonë këtë duta di? Tregoj Marcelës se nuk i gëzohesh që mbrëm unë di keq. Tregoj Marisë se nuk je shoqe veç për të marrë vëmendje e në fund t'ja futësh tjetrit. Urdhë? Se nuk lexoj dot shumë larg. Tregoj Marisë se nuk duhet i qëndroj afër Marcelës tani. Tregoj Marisë se duhet i qëndroj afër Marcelës tani. Liza, vajza e sinqertë, tregoju se nuk i gëzohesh kur tjetrin duke shef, duke vujt, edhe pse të kanë përgoju. Marcela e Maria, tregoni të drejta dhe ja thoni në fytyrë Lizës, jo ta përqeshni si flet, si ec, si bën debate. Por unë ta them Liza, vetëm këtë, një femër me karakter të fort, si ti zotëron vete, s'ka nevoj për zotërimin askujt. Të përshëndes Malsoria dhe Gazi Suedi. Shumë faleminderit Malsore, se kisha di që më pas kam përqesh për smundjen, për pamjen dhe për ecjen time, gjithsesi këto tregoj vete në tyre, në qofë se kam bërë, se para syve të mikë se kam guximin për me bo. Me Marcelet i kam saru disa sena dhe sot ja kam kërku falje përse për këtë çësjes primit që ndodhin brëm, vje shumë keqë, po tani këtu po surprizohem edhe nuk e di kush e pas ka thonë që kam bo një cidi që falco, a që ka thonë turp t'i shoft, se unë jam e gaqe që vitë gjithë dëlloj doktorit dhe mi bojë të gjitha analizat, gjithë gjërat e nevojshë për me ja vërtetu së mundjen time, kush ka dyshime këtu, a që ka thonë turp t'i vi, edhe sa për përqeshen, vese vetën e tu ju i tregone, kash, qa njërë zishjeni, edhe për pamjen, flisë dhe për pamjen, si skuza, kush do që ka falë. Shnat. Përshëndetje Elizabeta, faleminderit Valon Malokut që përmes këtij emisioni na mundëson të njohim njerëz të ndryshëm, karaktere të ndryshme dhe ta njohim një vajzë të sinqertë luftarake, një vajzë që po ju trem syr, pa ju trem syri, ja thot tjetrit të vërtetën në sy, nuk fitohet me dredhina, me viktimizim duke bërë kurthe të shumtuar. Je një vajzë për të marrë shembull si duhet të jetë një femër e fortë në jetë, ti përballoj çdo stuhi. Je inspirim i njerëzve që kanë kaluar sëmundjen tënde dhe që përballen me të. Të jenë krenar prindrit e tu për vajzën që kanë eduku, ne të urojmë të gjitha të mira, shëndet e forcë e gjithmonë e buzëqeshur se të shkon. Të përshëndesin Floriana, Tringa 123, Jobs, Fama, Rufie, Dita, Alba, Fjolla, Ela, Elsa, Rina, Genta, Edona, Andra, Arjeta, Agnesa, Suada, Elbasan, Laurida, Djelza, Përparim, Elmira, Esma, Hana, Leila, Shukrije, Lola, Niki, Nari, Era, Lina, Bota, Amelia, Mitrovicja, SH e shumë të tjerë. Tim Elizabeta, Forca Luanesh. Ju kurë shumë, ja hëngë qa zemre dhe zotja e plësof gjitha dëshira që mjepin ka shkuraje për më vazhdu. Qofë se këto njerën mu nëmë me mullë poshtë, ju më ngrini morali lartë dhe kus ka mu dërzu dhe kam për të bozërë gjitha tyre personëve që janë njëtë si onë. Dhe që vejnë dyshim për smundjen. Shumë faleminderit. Përshëndetje banor. Marcela, çdo njeri lëndohet, por qysh të kanë lëndu ty edhe nuk lejon me të rëzu, për çdo herë që ngrihesh, nalt e manalt, bravo qoftë.
Maje kokën nalt edhe gjithmonë me kesh se kur gjanë të keqë nuk i bon, ditë për ditë ma fort banu. Ka dre, tu as këzak, ta se një zhvajz, vas fër, a në fërë fëllirët, a dhe du as zi, unë të lasë një shlozë, e zvaj zajt zo zyzë, vendues një shë ensë majnës, të në fëllet si nishë, të në zisë shëngë nuk fëllet. Gjelo, ma i mirë, je të bistë të beste. Fala nga gjelo të jedinë se kush jam, Gjermani, Zengen, Afa, Schaffhausen. Kush është, nuk e di se kush je? Që une përshëndes, unë e di kush në. Përshëndes, me une Marcela Kadriu, danke schön, që kishë këtë fjallë, të respekt për ti dhe familjen tane, shumë je ma e mira, kam thonë. Shumë faleminderit, kush do që ti esh, shumë faleminderit për fjallë. Që të kam thonë edhe para kamerave din tim. Respekt. Respekt. Faleminderit shumë, respekt. Ka dre, ti ke thanë që Leo nuk e din se qëfar vajze është të humë, kështu që në që se nuk e ki seriosisht, dhe edhe mos se lëndo, sepse ajo, pëjtë, a ka thosh mirë? Po, po. A dhe duha zi, ti ke thanë se Leo qako hubë, du me kuptu që, du që ta kuptoje se qako hubë, kështu që tash e ke ti edhe mos e le, do më thënë mos e le, të dy jeni shumë të mirë bashkë, edhe në që se ke se jëzisht, mos e lëndo, sepse ajo është gënuk e lëndume, do më thënë është e lëndume. Shumë e lëndume. Po. Edhe ti ka thënë Gjella maj mini. Tu bis dhe best të ti e maj mini.